8 persona kanë vdekur si pasoj e koronavirusit në 24 orët e fundit në Kosovë, kanë njoftuar Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike. Ndërka që janë konfirmuar 193 raste të reja me koronavirus dhe 205 të shëruar. Donë se janë publikuar të dhëna se Kosova renditet ndër vendet e para në botë për numrin e lartë të vdekjeve nga COVID-19 në 1 milion banor, në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik thonë se vendi është në rrugë të mbarë drejt stabilizimit të situatës me pandeminë. Ministri Shëndetësisë Arment Zemaj gjatë vizitës në Gjakov tha se janë duke ndihmuar komunat në mënyrë që ta përballojnë sa më lehtë situatën e krijuar pas pandemisë COVID-19, derisa u shpreh optimist për zvoglim të rasteve nëse zbatohen masat. Ministria Shëndetësisë në fazën paraprake 2 mujor është kujdesur që një numër I konsiderueshëm I të punësuarve në Ministrinë e Shëndetësisë të vijë të shërbejë në Spitalin Rajonal dhe në ÇKMF-t në Gjakov. Jemi në fazën e dytë të rekrutimit, ku edhe një pjesë e konsiderueshme do të ndahet për rajonin e Gjakovës në tërsi, dhe pjesa e tjetër që është më e rëndësishme që lidhet me specializimet e reja, ku edhe Spitali Rajonal I Gjakovës në të gjitha profilet do të përfitojë në një numër të konsiderueshëm që do të jenë të punësuar direkt nga Qeveria Republikës së Kosovës, Ministria Shëndetësisë. Drejtori Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, Naser Ramadani, tha se situata është duke u stabilizuar dita ditës. Tashmë jemi në rrugë të mbarë që disa ditë, me javën e kaluar, kemi qenë në mënyrë shumë të stabilizuar në situatën epidemiologjike dhe po vazhdojmë me këtë stabilitet. Dhe duke mos pasur vend për vetë knajsi, ne do të vazhdojmë me zbatimin e masave, të cilat praktikisht reflektojnë edhe në këtë komunikat të sotme, sepse qytetarët kanë filluar që të zbatojnë masat dhe kjo vrejet dukshëm dhe efekti dhe impakti kryesor vrejet në rënjen graduale të lehtë, të moderuar mund të them. Ndërsa ushtruesi detyre së drejtorit të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, Valbon Krasniqi, foli për gjendjen e spitaleve në vend. Spitalet tona ende vazhdojnë të mbjen të mbushra me numër të madhë të pacientve. Sot ne në spitalet rajonale dhe në klinikat e QKK-s kemi 589 pacient të shtrirë, të konfirmuar ose të që presin rezultatet për COVID. Nga ta 272 kemi në 232 kemi në klinikat e QKK-s dhe rrëth 360 të tjirë në spitalet rajonale. Konkretisht në spitalin e juaj këtu në Gjakov kemi sot 21 të shtrirë, ndërko që nga numri totalit të gjithë të spitalizuarve në nivel vendi 375 I kemi me oksigenoterapi dhe ndërko që kemi edhe 21 të tjirë të kyqër për respirator. Nga ta 11 I kemi të intubuar dhe 30 të tjirë në formën tjetër të asistimit frymarrjes artificiale të ashtu quajtur CPAP. Kryetari Gjakovës Ardian Gjini falenderoj personelin mjekësor për punën që po e bëjnë në kohë pandemie. Ne sot e kemi pas një vizit edhe në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Gjakovë dhe atje I kom falenderu mjekët dhe personelin. Janë të bëni punë të jashtëzakonshme, një punë rrethana shumë të vështira. Fatkeqësisht kemi pas edhe humbje jete edhe te personeli mjekësor, një në spital edhe një në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Si pas raportit të Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, vdekja 8 pacientëve në 24 orët e fundit e ka quar në 373 numrin e vdekjeve nga ky virus në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë ka quajtur jo profesionale dhe krejtësisht të pavërteta të dhënat që e rangojnë Kosovën si shtetin me vdekshmërinë më të lartë në botë nga koronavirusi për 1 milion banor. Si pas një reagimi të kësaj ministrie, këtë nuk e thonë as të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të Institutit John Hopkins, të World Matters, apo të ndonjë institucioni tjetër që merret me përmbledhjen dhe analizën e të dhënave rreth koronavirusit në botë. Si pas këti reagimi, gjdo kush që hynë në faqet e këtyre organizatave e shes se në bot ka me 10 shtetet që kanë shifra shumë të larta të vdekurve nga COVID-19 për 1 milion banor se sa Kosova. Është I vërtet fakti që gjatë korrikut dhe fillimit të gushtit, shifrat e të vdekurve në Kosovë nga COVID-19 kanë qenë të larta, por as përse afërmi për të qenë të parët, si që është manipuluar sot në shumë portale rrjete sociale nga individ të ndryshëm, thuhet në reagimin e Ministrisë së Shëndetësisë.
Ndërkohë që kjo ministri ka njoftuar se ka licensuar gjithsej 39 institucione shëndetësore private për të kryer testime për koronavirus, të cilët do të raportojnë në baza ditore në Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike të Kosovës. U tha se çmimet për teste serologjike do të jenë jo më të larta se 25 euro. 39 laborator privat në Kosovë pas marrjes së licencës nga Ministria e Shëndetësisë kanë filluar të bëjnë testet serologjike dhe testet me metodën PCR për COVID-19. Testet serologjike janë shumë sakta, dhe me thonë sepse janë teste që testohen për mes gjakur. Në këtë rast testohen mes serum, me plazm apo me gjak të pjot. Në qofë se organizmi ka kriju antitrupa ndaj virusit i cili u fut në organizëm, atëher me njëherë në rezultati pozitiv me vijë në test, sepse ne këtu i përnojmë testet e shpejta, testet rapide. Në qofë se virusi është aktual të pacienti, atëher imunoglobulina më, dhe më thonë antitrupat që reagojnë organizmi ma shpejt, rritën të kë organizmi për më mbrojt nga i virusit, dhe atëher e paracet edhe smundjen, do të thotë smundja është aktuale. Me njëherë pas licencimit të laboratoreve private, interesimi qytetarve për të testuar është shumë i madh. Interesimi i popullatës është shumë i madh. Fatkeqësisht, rapid testet akoma nuk janë ardhë. Ne e kena pas një kontingent të parë, diku një pako prej 25 testeve, mirë pa jo ka shku brenda një orës. Ditëve të fundit ka pasur spekulime të ndryshme se çmimet për testet serologjike do të kushtojnë deri në 120 euro, mirë po një gjë të tillë e mohoi në laboratorët privat. Unë si biokimiste kam bisedu me disa kolegë të mi dhe jena marrë vesh që me qeni çmim real edhe i arsyshëm. Çmimi i rapid testeve ka me qeni 25 euro, ndërsa çmimet për testimin me aparatur, aty ekziston dy antitrupa, është IgG endome dhe IgM pashtu e vetëm. Do me thonë, IgG-ja ka me kushtu një antitrup 20 dhe tjetëri 20. Në bas të testeve serologjike mund të vërtetohet nëse një person e ka pasur koronavirusin, ndërsa testi PCR përcakton nëse virusi është aktiv. Kuvendi i Kosovës nuk e miratoi në parim projekt ligjin për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s. Në votim morën pjesë vetëm 36 deputet, një prej të cilëve votoi kundër. Reagoi Partia Demokratike e Kosovës, e cila u shpreh se ishte e befasishme mënyra e votimit të këtij projekt ligji. Ky projekt ligj është kritikuar edhe nga faktori ndërkombëtar. Deputetët e kuvendit nuk e votua në ledzim të par projekt ligjin për mbrojtjen e vlerave të luftës UÇK-s. Shumë prej tyre nuk ishin të pranishëm në sal dhe vetëm 36 nga ta moren pjesë në votim. 35 vota për, një vot kundër dhe asë një abstenim që do të thotë total 36 deputet kanë marë pjesë në votim. Ndaj mosvotimit të projekt ligjit për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s, reagoi deputeti i PDK-s Gasment Bytyqi, i cili shprehu pakënaqësinë ndaj mënyrës së votimit të këtij projekt ligji. Ishte befasishëm ajo formë votimi sepse që 3 muaj ditë kemi diskutuar, bashkëbiseduar me të gjitha grupet parlamentare, kemi pasur konsensusin politik dhe unitetin që këtë ligj ta trajtojmë në lexim të parë dhe më pastaj shqetësimet t'i adresojmë në ledzim të dytë dhe që t'i përmirësojmë, i kuptojmë disa për shqetësimeve të kolegve, disa për shqetësimeve e të miqve ndërkombëtar, por ne i kemi siguruar dhe i sigurojmë që jemi të gatshëm që në ledzimin e dytë, apo brenda kohës nga ledzimi parë në të dytën, që t'i bëjmë përmirësimet, amandementimet e nevojshme. Si pas Bytyqit, projekt ligji për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s ka për qëllim ta institucionalizoj luftën e UÇK-s si vlerë sublime të popullit të Kosovës. Theksoi se do të vazhdojnë të paraqesin këtë projekt ligj edhe në seancat e ardhshme të kuvendit. Ky ligj në bazë të rregullores së kuvendit do të procedohet nëse në seancë të ri. Por çdo ditë, çdo seancë që do të kemi, pikë e parë do të jetë ky ligj. Deri sa të votojnë 61 deputet për kundër së abstenim. Gjatë ditës, organizatat e shoqërisë civile u bën thirrje deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës që ta tërheqin projekt ligjin për mbrojtjen e vlerave të luftës UÇK-s.
Ne kemi ndjekur me shqetësim zhvillimet e fundit në lidhje me këtë projekt ligji dhe besojmë se si i tillë projekt ligji nuk është në përputhje me të drejtat dhe liritë e përcaktuara në kushtetutën e Republikës së Kosovës. Veçanërisht, projekti ligji aktual cenon lirinë e shprehjes, ndërsa minon përpjekjet drejt arritjes së drejtësisë për të gjithë viktimat dhe të mbijetuarit nga të gjitha grupet etnike. Projekt ligji për vlerat e luftës së UÇK-s është kundërshtuar edhe nga ndërkombëtarët, ndërkohë që kanë gjallur debat mospajtimësh në skenën politike në Kosovë. Nominimi i kryetarit të OAK-s Ramush Haradinaj për president nga këshilli i kësaj partie kanë gjallur reagime në skenën politike. Ky veprim konsiderohet i parakoshëm dhe për konsum politik për faktin se mandati i presidentit aktual përfundon në shkurt të vitit 2021. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj pas marrjes së mbështetjes së plot nga këshilli drejtues i kësaj partie për të qenë kandidat për president, deklaroi se do të angazhohet që të diskutojë me partitë e tjera për të marrë edhe mbështetjen e tyre. Por zyrtarët e partive politike e kanë quajtur hap të ngutur të Haradinajt. Deputetja e LDK-s Valentina Bunjaku vlerëson se kjo kandidaturë është bërë për konsum politik. Unë mendoj që zoti tha që ditën me 6 tetor mas zgjedhjeve kur është formuar qeveria LDK dhe VV është dashmë inicu shkarkimi i zotit Toqi. Me që ata e kam pas vesh për konsum, tani më duhet me pritë se si për jetë situata edhe me gjykatat, edhe me procedurën i cilë edhe 7 muaj ka mandat realisht. Na mundemi me dalë me bu marketing, me bu filma, me i mashtru qytetarët, po korrekt me qenë, është kjo qka unë për e thëmë, nuk është koha dhe momenti për me umarë na me presidentin Toqi. Edhe në PDK-u e shohin veprim të parakoshëm shpalljen e kandidaturës së Ramush Haradinajt për president nga këshilli drejtues i AK-s. Ambicia e secilit njeri politik është legjitime, është e drejtë që ju garantohet, por që deklarimet për çfarë përket zgjedhjes së presidentit i shohim jashtëzakonisht parakoshme, sepse ne kemi presidentin me mandat plot, është në detyrë dhe në momentin kur të përfundoj mandati i tij, atëherë besoj që është krejtësisht e natyrshme që të diskutohet për zgjedhjen e presidentit tjetër. Por sa i përket ndërlidhjes që bëhet me Partinë Demokratike të Kosovës, pa dyshim që ne kemi shqetësime tona, sepse po flitet për PDK-n, pa PDK-n dhe pa vullnetin e përfshirjen e PDK-s dhe ne kemi bërë qartë qëndrimin tonë, që nga data 6 tetor, ne jemi parti opozitare, do të vazhdojmë që jemi parti opozitare. Ndërsa në AK thonë se shpallja e kandidaturës për president Ramush Haradinajt po bëhet në kohën kur vendi ka nevoj për institucione stabile. Deputeti Rasim Selmanaj vlerëson se kandidimi i Haradinajt për president nuk është para gjykim se presidentit Hashim Thaçi do t'i konfirmohet akt akuza nga gjykata speciale. Vendi ka nevoj për institucione stabile dhe normal mësë me kriju vakum. Na nuk e para gjykojmë, mirë po në momentin kur çështja e presidentit do të jetë tema, atëherë aleanca për ardhmërinë e Kosovës, për president të Republikës Kosovës e propozon zotin Ramush Haradinaj. Urojmë që zoti Thaçi me kry mandatin deri në fund, kjo do të ishte lajmi mirë edhe për neve, por me gjithatë ne duhet me planifikuar dhe situata tjera. Tash ende s'kemi konfirmim të akt akuza dhe urojmë që kjo të mos ndodhë, por në qofë se ndodhë, atëherë Kosova duhet me u përballë me situatat që na krijuan. Na urojmë që zoti Thaçi të mos ketë akt akuzë të konfirmuar. Jo vetëm që urojmë, por ne për aq sa mbarët për neve, ne dhe angazhojmë që kjo të mos ndodhë. Selmanaj thot se kryetari i AK-s Ramush Haradinaj nuk do të ketë probleme me drejtsinë ndërkombëtare. Zoti Haradinaj ka kryer obligimin, ka qenë i ftuar edhe mendoj se nuk ka asnjë obligim tjetër ndaj gjykatës speciale. Për më shumë, dy herë në Hagë ka vërtetuar pavajsinë dhe s'ka asnjë logjikë që të ketë probleme me ligjin e drejtësisë ndërkombëtare. Presidenti Hashim Thaçi është zgjedhur me 26 shkurt të vitit 2016 në kuvendin e Kosovës, ndërsa detyren e kishte marrë me 7 prill po të ati viti. Ndërsa mandati 5 vjeçari presidenti Thaçi përfundon me 26 shkurt të vitit 2021. Misioni i KFOR-it në Kosovë përmes një komunikate për media ka njoftuar se bashkë me policinë e Kosovës dhe policinë kufitare në rajonin e Kamenicës kanë filluar një plan të përbashkët për organizimin e aktiviteteve operacionale në zonën kufitare të fshatit Karaqev.
palët kanë premtuar rritjen e numrit të patrullimeve të përbashkëta të policisë Kosovës dhe Kforit në zonën e Kamenicës. Në njoftim thuhet se Kfori mbetet i përkushtuar për një mjedis të qetë dhe të sigurt dhe liri të lëvizjes për të gjithë qytetarët në Kosovë në bashkëpunim të ngushtë me institucionet vendore dhe organizatat e sigurisë dhe komunitetin ndërkombëtar. Kjo iniciative e Kforit vjen pas ngjarjes para pak ditëve ku disa forca të ushtrisë serbe kishin hyrë thellë brenda territorit të Republikës së Kosovës. Një veprim i tillë i ushtrisë serbe kishte shqetësuar banorët e Kamenicës, të cilët jetojnë afër vijës kufitare në Karaqev. Ish punëtorët e ndërmarrjes prodhimit të bloqeve IM në Kosova kanë protestuar sot para qeverisë për shkak të mos realizimit të pagës 20% nga privatizimi i ndërmarrjes. Përfaqësuesi i ish punëtorëve të kësaj ndërmarrje Emin Eziri tha se ndarja 20% po bëhet për shkak se qeveria e Kosovës nuk e ka nënshkruar një vendim i cili do të konfirmonte kalimin e pronës së kësaj ndërmarrje te komuna. U taku me Ahmet Isufin dhe një këshilltar tina, nuk di nëse një fara Ale Zeqirin, ata na premtuan që kryeministri është në izolim edhe një javë ditë. Mrena një javë kjo punë e këti vendimit shpërnësimit ka me u krye. Parë kryeministri këta nuk përmuj me marë kërfar vendimi. E për këtë arsye, na jemi të vukë të vetëm me kërkue pse nuk paralizohet 20% për një vendim shpërnësimit. Neziri deklaroj se lista përfundimtare e përfituesve të 20% është publikuar para 5 muajsh e gjysmë, por ajo po neglizhohet shkaku i mos nënshkrimit të vendimit nga ana e qeverisë, përmes cilës konfirmohet se prona e IMN-s ka kaluar në pronësitë e komunës. Nuk e kanë qitë për shkak një vendimit, shpronësimit, për kërkojnë do të qeveria me nënshkruje që dhe më honë prona e IMN-s ka kaluar në pronësitë komunës, për vetëm për qatë vendim shpronësimit, për atë arsye nuk për shkipit. Mjetet komuna i ka dedikua për këtë punë, në vitin e kaluar, në majtë vitit 2019, komuna e ka kry obligimet e veta, në komuna dhe më honë, është këtë okej, këto është neglizhet një vendim i shpronësimit, një nënshkrim i qeverisë, ose i ministrisë, kush e ka detyrë. Ndërsa Ismet Hasani, ish punëtori kësaj ndërmarrje, tha se vendimi për 20% është marrë para 10 vjetësh dhe shpreh dyshime se vonesat e ndarjes së 20% po bëhet me qëllim nga qeveria Hoti. Që 10 vjetë pej kur është typ vendimi, kur ka dollë vendimi, që 10 vjetë është kjepun, që 21 vjetë mas lufte, ej, ta është qëka më bona, mi rëka petë pushkën, kundrej vlasnëve tënë, kundrej thmive tënë, a që topit dënë, jo, jo, kemi rëkë pushkën kundre i shkau, regjimit të shkau, se jo kundre i poplit sërbë, nuk shkojnë të sene kështu. Une si person jam shumë i dëshim, që këtu është krejt një tjetër lojt diçka të lujt, ty munuet që atë majt, qeveritartë më përfituet. Protestuesit paralajmëruan që nëse deri të premte nuk realizohen kërkesat e tyre, ata do të vazhdojnë protestat nga e hëna. Dhe këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për informacionet të tjera, klikoni në portalin tonë rrëtëvë 21.tv. Mirëmbrëmje.